Ndërko, Komisioneri I Bashkimit Evropian për fshinjësinë dhe zgjerimin Oliver Varhelyi dha një mesazh nga samiti I Bashkimit Evropian Ballkani Perëndimor që po mbahet në Tirana, ju prit nga kryeministri se shpriten të gjithë liderët që po shihni në transmetim të drejtë për drejtë. Varhelyi u shpreh partneritet. Kjo është ajo çka ne ofrojmë dhe është arsyeja pse për herë të parë zhvillohet ky samit në Ballkanin Perëndimor. Është ajo çka shprehu për media. Presidenti I Këshillit Evropian Charles Michel deklaroi nga Tirana se ardhmja e fëmijëve të rajonit do të jetë e sigurt duke shtuar se reformat janë të nevojshme. Ky do të jetë një takim I rëndësishëm simbolik, era e parë që ndajmë një samit të Bashkimit Evropian në një prej vendeve të Ballkanit. E ardhmja e fëmijëve tan do të jetë më e sigurt me Ballkanin Perëndimor pranë Bashkimit Evropian. Sot do të nënshkruajmë një marrëveshje për tarifat roaming. U shpre ai, ndërkohë që duke kthyer edhe një herë në vëmendje atë çka deklaroi presidenti e Kosovës, Vjosa Osmani. Mesazhet forta në fakt për këtë samit. Ajo tha se Bashkimi Evropian duhet të vizë nga fjallet të veprat sa I takon çështjes liberalizimit vizave për Kosovën. Status es für Bosnien Herzegowina und es geht natürlich auch um Sicherheitsfragen. Die EU-Kommission hat gestern einen 20-Punkte-Plan vorgelegt, um die Migration hier beim Westbalkan einzudämmen. Reicht das Ihrer Meinung nach? Ja, das ist zumindest mal ein erster wichtiger Schritt. Wir haben ja noch große andere Themen. Es ist ja nicht nur die Route über den Westbalkan, sondern es gibt auch die Route über Bulgarien, Rumänien, Ungarn und Österreich. Hier gibt es noch wichtige Forderungen von österreichischer Seite, das heißt das EU-Außengrenzen, Asylverfahren, die Zurückweisungsrichtlinie, damit die Rechtsgrundlagen sich verändern. Also da haben wir noch viele Themen zu besprechen. Aber wird dieser Plan reichen, damit Österreich seine Schengen-Blockade für Rumänien, Bulgarien aufgibt? Diese Fragen sind ja verknüpft. Der Innenminister hat hier schon klar auch heute dazu Stellung genommen. Es gibt derzeit keine Zustimmung Österreichs zu einer Weiterung von Bulgarien, Rumänien. Es geht darum, dass mehr Zeit braucht, media. Nga ana tjetër, shihni selinë e Partisë Demokratike, e cila tashmë ka më tepër mbështetës, cilët bëhen gati për protestën e thirrur për në orën 12. E teksa protesta e thirrur nga opozita është afër startimit, shumë qytetarë janë duke u bashkuar në Tiranë. Drejtues të degëve të Partisë Demokratike në Kruj kanë raportuar se rreth 700 demokratë kanë mbritur në Tiranë, që mbrëmjen e shkuar duke strehuar të familjarët dhe miqtë e tyre. Gjithashtu edhe rreth 250 simpatizantë Partisë Demokratike janë nisur nga Dega në Korçë, 100 të tjerë janë nisur nga Devolli, 30 nga Bugradeci, 50 nga Maliqi janë informacione këto që vinë për protestën, e cila pritet të nisë në orën 12. Dhe që vën takimin do të kenë tek ishot e ldajti, por se si do tjetë më pas forma e organizimit dhe skenari përgatitur, kjo ende nuk bëhet e ditur, aq sa përmendi Osman Stafa, ishte pikëqëndrimi kryesor tek sheshit Skënderbej, protestues që mbrin nga segmentet ndryshme rrugore për të bashkuar tek sheshi përpara ishot e ldajtit.